Flasa, morët vesh më. Qeka. Mu ngon zysha. Si pse? Ose diti? Zysha ka bërë një aksident ajror. Ishte duke ecur dhe po shikonte avionin lart dhe ran puset. Po jo miona, më duket se aksidentalisht e kanë hequr nga puna se nuk ka shkarkuar atë aplikacionin aktivisti. Intriga, intriga të nëte. Se ja shtuar të aksidentit, edhe unë bera një aksident desh diqa desh marova. Dhe shiva për të tim. Po e ngra tre balokume dhe më prishi veza. Jani, Jani, bëj kujdes me çfarë fut në gojë, se mund të qenë... Mund t'ke qenë veza e prishur. Nuk e di, unë e di që te veza e gjashtu bera si i verdi vezes. Bre, Janako, se në sa veze bre ti? Gjasht. Gjasht vezre, file? Po. Po ku si i mori gjasht vezti? E di si më thot mami mua. Mos ja vezet e kuqe, tha, mos i thje fare, tha, se ka shkuar veza me 30 lek, tha. Ue, e kemi fabrikët, kemi pulatëna. E ha, jo. E, qa bërë, do më thot, zvjen zysha, a? Kush? Zysha nuk vjen. Po jo, po vjen ndonjë nga ata praktikantët kam hënë. Oh, do zoti nuk vjen ai që të rri këta. Po ta dim ai që të rri këta. Ta dim pak të tikim parë në shtëpi, dalim. Jo, jo. Oho! Erdhi. Uluni. Ky është freskare. Po bëhet çoni. Tapë një njëri tjetrin për qafe? Dhe thuaj një njëri tjetrit. A, që bëmë më lepsh të kështë, që bëmë më more. O, që bëmë më lepsh. Prisha ka, Gjoni, sot do të zhvillojmë orën e gjeografisë. Oh! Oh, ku ka si të është të një ime, oh, fisht një gjabër, ha? Bravo, profesor, shumë bukur. Të Gjoni dhe shi, ha, do më thoni diçka, apo s'do më thoni asgjë? Dhe të njojmë Shqiprin, profesor. Oh, pra të njojmë Shqiprin. Ne njojmë, njojmë, se Shqipria është nëna jonë. Po, mirë, sot të njojmë, baban, nuk ka dhe një. Po, shumë. Unë do të them nga një karakteristik për çdo qytet dhe ju do të më thoni mua cili qytet është. Po, hajde. Më të gjoni me vëmendje këtu? Po. Ku bëhet pilafi më i ëmbël se mjalta? Në Korçë, profesor. Ja. Po. Korçë. Korçë vetëm lakror kënaç ka bën. Pilafi nuk e bën. Me lejë, profesor? Po. Ose në Elbasan ose në Durrës. Ju afrove pak, do me thënë atë javë, librasht. Librasht bën një pilaf, jedi dhe shumë lengë, ta bën bytha denë, ka që mirë është librasht. E shumë i bukur i librasht. Super. Po kosi, të të pyës ty për shembullë, mos të mos të tremë. Në kemë si a ju. Kosi, ku bëhet i mirë? Ku bëhet? E? O kos me leje, o profesor me leje. Lërë të ashtë i kosë mërët. Kosi, unë mendoj se bëhet në përmet. Se bëhet një alamet kosi atje. Ju afrove, po duhet të vazhdosh, të mendosh, akoma mos dorëzohesh, të kish dhe një shans tjetër. Mili! Po, më ti. Në qërm. O, ti. Po. Po, qërma nuk është qytet. Po, është, është qytet në Lushnjë. Jo. Ah, hu, po. Ka të prejtë, edhe në Lushnjë nuk e bëjtë kejtë kohë. O, po. E ku është kjo? Jo, së të shkojmë po kotë për kryzitet. Kjo është Llogora. Me gjallë për brenda do me thënë që e në shkrinë ashtu, edhe atë mishin e pjekur. A, i, në përse më rakë shumë, do me se kose për njëdim. O, profe, po qa thumë, unë shkoj qdo ditë më bloke dhe ha një super kos me fruta. Ju, e bërë shumë njërë. Është pak i shtrejnë, 25.000 lekë me thonë dritë, po është qa të hashë. A, të ti për ti, kos po që ben mami im, e ben pa fruta, po është i laqë. Super kos. Një ke e briti, Gjan? Jani. Jani? Po. Me vasule. Pësi? Jani. Shqeto Jani. Edhe lakurish me kungulleshka. Lakurish me kungulleshka. I? Profesor, ushim lakurish nuk isha gjundë të kërë. Po është nuk ka aspet posht, aspet lartë. Është vetëm kungullesh, prandaj quhet lakurish. Më kuptua ata po. Bravo. Po profesor, mos është në një vend ku bëhet plazhe dhe shkojnë njerëzit nudo, më duket një vil bashkëtop. Të lutem, të lutem me këto babete me mua. Të lutem po them. Jo, më po. Kemi ardhur, dëgjoj. Edhe që po ju flas për kuzhinën, ta dini që un kam punuar shofer autobusi. Edhe i njoh të gjitha mendcat e Shqipërisë, biletë dhe modelin e flokëve që mbajnë kuzhinierët. Ua. Po ç'të të them? Po dhe jo apak të tema. Super. Si ju dukë si orë mësimi kjo? Ju. Kini do një gjithë tjetër për të thënë? Profesor. Urdo. Po e gjithë e ku bëhet qifqia?
Peqin, e di un, peqin, peqin, peqin. Po qa thumi, qifqi do jeta një nga tërpoja, përfe. Qifqi. A më kesa. Ne në qerm nuk bëjmë që gjerësh, po do në i të me lepur e kemi të tërpoja. E, lavre janako. Qifqit bëjnë në gjirokastër, file. I bëjnë ataj, ati në gjirokastër, që ofte ti bëjnë me orizi në gjirokastër. Dërishë Elenika. E pos dhe ksero, re, file. Tina, fina, mu. Tina, fina, mu. Tina, fina. E kje ku është? Thessaloniki? O, jo, Thessaloniki. Idiot. Ajo është patra. Ta fosti putat dhe që kërë. Unë po të them, Tina, fina, mu. Pjekëshu. Yll, super presor. Ta vala kur ishë bëhet në Shkodër, e shkëllqyër. A jo me kunguj. Në Shkodër. Po si në Shkodër? O profesor, po ti nga thuj Luiz Luani dhe direkt në Shkodër. Dhe gjithë e modrën direkt. Dhe vetërën me kunguj. Shkodër, profesor. Me le, profesor, më falni, po mund të bëni ndo një pytje pa ushqim se nuk i gjem dot. Po mira, pero, në bëj një pytje pa ushqim u njëve. Gjeni se në cilin qytet përveç detit i ka të gjitha? Aso me ndoni shumë, tani. Ka për 27 qytete, jemi të lutëm. Heshtë qytet. Tirana. Ja. Po në Tirani këtë tëra, alkohol, drogë. Përmet. Përmet. Bile vajta njerë me taksi. Se mi kështë shkrepur ta një glikoare. Po. Edhe mora 2-3 vasë o glikoare, e bëjnë shumë të mirë. Po, kanë edhe atë këngën atan. Pengjere në zotrisa. Po pengjere janë në Berat, por djallë. Berati që bën ato pullat e pikura, që bën atë emërsirën Momlan. Momlan, emërsirë shkëqyre e marë, si to, ka grënde dhe Elisabeta. Po si keni nera, keni numruar dritaret. Si keni numruar dritaret, a shkëquat, 1.001 pëngjeret pra. Jona, e ki gabim. Nuk është 1.001 pëngjeret, apo dritaret. Është Berati qyteti 1.001 dritare. Po të për një pyshje. Kur themi ujku, qëfar qytetit shkon dërmënd? Unë qytet të borës. Borësha. Jo, profesor Shijaku. Ma ujku në Shijaku. Jo, vali sekund. Se jo ujku në Cërrikut dhe Cërriku si qytet? E me neri ta shita historira me të dërkën e ujku. Ujku fjeri, ujku fjeri. Pra, me ujku, neri me ujku ta shita. To meri me ujku dhe këtu. Jakshu, në kulin ato se mune dhe nuk e dini që ti filloj o pasaj. Ja me ujku historira tani. Pali të pësoni. Pa. Koka në Istanbul, trupin janin, cili qytet është? Po, o profesor, o Istanbul, o në janin. Po, jo, men, je e shumë, je darkë këtë afrojsh, duhet bendojsh. Afrë? Ilbasani. Po, jani, jani. Po, Tepelena, more. Tepelena, Ilbashës, profesor. Po, të bravo. Në dija. Që bëjnë edhe atë mishin, në i ftot atje, të shkëqyër. Këtë dipër. Një studioni të ashi. Mos më shikoni këshu kungoj. Qarë kini orës tjetër? Muzik. Muzik? Jo. Po me mua kini. Po. Deri sa të fillojmë mësimin e muzikës, dua të më mësoni urgentisht për me ndësht teksin. Sarase. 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 Me këtë dalë. Me gjithë në vizje me dojtë. Po.